dhe me Skype me ish ushtarakun, ish pjesëtarën e forcave të sigurisë së Kosovës dhe njëkohësisht pranjonse në çështjeve të sigurisë zotin Hysen Gecaj. Përshëndetje zoti Gecaj, faleminderit për kohën dhe gatishmërinë. Përshëndetje edhe ju edhe të shikuesve tuaj. Zoti Gecaj, me siguri pra jeni duke i parë pamjet që vijnë nga katër komunat e veriut vendit, më tek zveçanë Zupin Potok, zveçanë dhe Leposavec, sa i përket çështje sigurisë, si mund të përkufizohen? Mendoj që pashtë një përshkazim i radhës i aktiviteteve destruktive të faktorit të politikë sërb në veriun e Kosovës, i cili tash përmes këtyne trazinave e shfrytëzon rastin që situata të deeskaloj në atë pjesë të Kosovës, në mënyrë që të zbatoj skenarët e tyne të përgatitun qysh ma parë, përshkak se e legendja vetë në Serbi ka ndryshu bukur shumë, kështu që përputhja e këtyne dukurive së bashku me ato ngjarje që po ndodhin në Serbi, në fakt sjell deri te një përshkallëzim më i veçantë dhe më i madh dhe më i rrezikshëm i situatës në pjesën e veriut të Kosovës. Po, zoti Gecaj, pra shihet që banorët serb vazhdojnë të jenë të ndikuar nga strukturat ilegale, paralele atje, deri në çfarë masë mund të shkohet, pra një gjë e tillë, pra një farform janë rikthyer sërish barikadat, e kemi parë vendosjen e zhavorrit në afërsi të objekteve komunale atje, ku mund të na shpije gjithë kjo? Kjo në fakt ka qenë paralajmërume edhe më herët që mund të ndodhin këto gjona, sidomos me deklaratën e presidentit Serb Vučić, i cili edhe e kishte caktuar një datë, mirë po tani po shihet që gjithat aktivitet cilin ai e kishte parapo që të ndodhte në veriun e Kosovës e ka përshpitu, duke shfrytzuar këtë moment kur është dashur që kryetarët e komunave të vendosen në objektet e tyne si akt legjitim, natyrisht, mirë po mendoj që ky akt legjitim nuk është mendu mirë edhe në aspektin legal, në fakt akt është legal, jo edhe legjitim, edhe nuk është mendu mirë për momentin në aspektin politik, sepse duke i përcjell rrjedhojen në ngjarje këtu në kohëve të fundit, qysh nga koha kur e patëm eskalimin e situatës në lidhje me vendosjen e tabelave për automjetet në veriun e Kosovës, atëherë kjo na ka lënë të kuptojmë që Serbia po përgatit skenarët e ardhshëm të cilët janë në vazhdimësi të projektuar nga qeveria serbe. Mendoj që qeveria Kosovës është dashur të ketë kujdes në këtë aspekt dhe të koordinoj mirë edhe me faktorin ndërkombëtar, gjë që në një farë mënyre spoku deklarativisht është thënë që kjo po ndodh, mirë po në praktikë po shihet që her pas her kemi edhe hapa të gabum të cilët në fakt më tepër i sjellin dëme vetë Kosovës sesa Serbisë, sepse ngjarja po ndodh në Kosovë, jo në Serbi. Dhe eventualisht humbje e jetëve të policëve tonë në Kosovë, po edhe të qytetarve të pakicave që ndodhen në veriun e Kosovës, pa marë parasysh nacionalitetin, është një humbje në rend parë për Kosovën. Dihet shumë mirë që Serbia edhe historikisht nuk e ka pas problem humbjen e jetrave të njerëzve, qofshin ata serbë ose të nacionalitetëve të tjera për qëllime politike, kështu që kjo e qënë përshkallëzimin e situatës në një dimenzion pak më të lartë se sa herat kalume. Edhe për faktin se, si që përmena ma erët, Vučić ka problemet mëla edhe mrena servis me opozitën, kështu që tërheqja e vëmendjes së Vučićit kahë Kosova i lehtëson fakt edhe ballafaqimin me opozitën sërbe në Beogradit, cila po mundohet që përmes mitingjeve të kundërvijet një qeverie totalitare si që është ajo në Serbi. Mirë po, ajo që ka është kultivu për shumë vite, është bukur shumë problem që tani politikisht të ndryshoj edhe të
normalizohet situata në Serbi politikisht dhe në Kosovë edhe politikisht edhe në aspektin e sigurisë. Sot presidenti Vučić veç ka dhënë një urdhër ushtrisë serbe për një gjendje në gatishmëri më të lartë të mundshme. Kështu që edhe kjo është një sinjal jo i mirë dhe sinjal që përqen mesazh negativ dhe që tregon se Vučić nuk është duke u stabilizuar politikisht në Serbi dhe nuk është duke ju përmbajt marrëveshjeve që i ka në rend të parë me faktorin ndërkombëtar. Nuk po flasim për marrëveshjet me neve, po premtimet që i ka dhënë përfaqësuesve ndërkombëtar si atyre të SBA-s. Po, dhe zoti Gecaj, pra pikrisht këto pamje ose këtë tensionim i situatës në veri po vije pikrisht në kohën kur ishin në vizitë dy senatorë amerikanë në Kosovë, në Serbi, folën për një marrëveshje ndërmjet të Kosovës dhe Serbisë, përmendën qershorin si një themi për afrim rreth edhe themelimit të asociacionit, e përmendën gjatë këtij viti pra një marrëveshje finale për për normalizimin e marrëdhënies mes Kosovës dhe Serbisë, dhe pra në kohën kur ka këtë lloj presioni nga ndërkombëtarët, në kohën kur ka deklarime të tilla, pra vijnë pamje ose zhvillimit të tila në veri, a i kontribuojnë, apo e dëmtojnë, themi, procesin ose synimin për arritin e marveshje më dërjet Kosovës dhe Serbis? Dhe a janë qëllimshme realisht gjitha këto që farë pëndodhë? Natyrisht, edhe në fillim e thashtë që këto janë të qëllimshme dhe kjo pëndodhë pikrisht për arsye se presioni politik, si që thashtë, është shumë i malë kundër Vučićit në Beograd dhe a i dëshiron të tërheqë vëmendjen në Kosovë. Dhe ona tjetër nuk është puna që ai ka kundërshtar vetëm opozitën Beograd, por presioni rus aqë sa bëhet bisedime nga ona përëndimit me Vučićin, aqë ma te kështohet edhe presioni rus ndaj Vučićit dhe Serbis, dhe si pasoj e kësaj pushkojmë ka një tensionim i mëtëm i situatës mes Kosovës dhe Serbis, përshkak se Rusisë e lëmarët e kemi thonë, i konvenon hapja një konflikti të armatosu në regionin e Balkanit, qoftë në Kosovë, Malzi, ose edhe në Bosni e Hercegovini. Kështu që kretë kjo loj në fakt po luet në kuadër të një makropolitike, jo të një mikropolitike që farë dikush do të konsideronte, përëndaj edhe rëziku është maj malë. Natyrisht, unë nuk mendoj që në këto momente Vučić është edhe i pregaditun të ndërmarë hapa te të skajshon, mirë po është duke rëshqitur në drejtim përshkak të pasisë së ti që të ruaj pushtetin Serbi, të zgjidh problemet e grumbulluara mbrenda Serbisë dhe këtu në Kosovë. Dhe në fakt, Kosova kur njëherë nuk ka qenë interesi kyç i Vučićit në mënyrë që ta kthej në soazat të kushtetuk të sërbe si qaj trumpeton të shpesh, por i ka shërbyt gjithmonë Kosova si një lev për të baraspeshuar me opozitën sërbe dhe për të majt pushtetin Serbi. Tani gjithë kjo të rësni, edhe prej Rusisë, edhe prej përëndimit për të zbatur marveshja e Ohrit dhe marveshja që kishim maheret me Serbim, dhe plus presioni i opozitës në Beograd, Vučićin e kanë këtu para një situate kur në fakt nuk e ka të qartë se si do të arri që të normalizoj situatën e ti politike. Po, zoti Gecaj, pra, si mund të vlerësohet në përgjithësi, pra, menaxhimi situatës nga institucionet e Kosovës, dihet pra që betimi ndodhi